Në parimet e Prishtines që dolen nga samiti ndërkombëtar i gruas, të cilin u mbajtën në tetor të vitit 2012, dhe me rezolutën e kaluar, mëtej në kuvendën mbi këto parime, kërkuam rehabilitimin, reintegrimin dhe luftimin e stigmatizimit social të viktimave të luftës, duke njohur statusin e tyre ligjor si viktimat civile dhe duke njohur publikisht përjetimet e tyre dhe duke kërkuar që përgjegjësit të ndiqen penalisht. Ky këshill do të jetë i kufizuar në kohë dhe puna ti do të kontriboj në dokumentet ndërkombëtare dhe strategjit kombëtare që adresojnë këtë lloj të dhunës. Ne nuk mund të ndryshojmë të kaluarën e tyre, por mund të sigurojmë që ardhmja të mos përcaktohet nga kjo e kaluar e hidhur, që ardhmja e familjeve të tyre, e fëmijëve të tyre, të mos përcaktohet nga një krim i kryer pa drejtësisht mbi to. Duhet të heqim një herë mirë për perdën e stigmës që ka mbuluar këto viktima të dhunës, të thyejm heshtjen që ka mbizotruar dhe të heqim fajin prej tyre e ta kalojmë aty ku duhet të përgjegjësit e këtyre krimeve.